edhe kur nuk gjejmë fjalë për t'i shprehur, Zoti i kupton lutjet tona. Zoti e di çfarë është më e mira për ty dhe kur është koha më e mirë për ta patur. Ai që kujton gjithmonë Zotin nuk është kur vetëm. I thash Zotit, e urej jetën. Ai më tha, kush të tha të dashurosh jetën? Më duaj mua dhe jeta do të bëhet më e bukur. Zoti i kupton lutjet tona edhe kur nuk gjejmë fjalë për t'i shprehur. Kur ne ndreqim marrëdhënien tonë me Zotin, ai rregullon çdo gjë tjetër për ne. Lumturia nuk u vjen kur atyre që nuk arrin të vlerësojnë bekimet që kanë tashmë. Zgjidhja për çdo problem është durimi dhe falja. Gjërat e këqija në jetë të hapin syt për gjërat që më parë nuk ishe i vëmendshëm. Ky është bekim nga Zoti. Besimi është ta besosh Zotin edhe kur nuk e kupton planin e tij. Gjëja më e mirë që një mik mund të bëj për ty është të afrojë më shumë me Zotin. Askush përveç Zotit nuk mund ta shpëtojë një njerëz prej vështirësive.